Pas disa muajsh verifikime, Prokuroria e Posaçme ka regjistruar emrin e ish-zëvendës kryeministrit Erben Ahmetaj si person nën hetim. Sipas burimeve pranë SPAK, zyrtari i lartë po hetohet për shpërdorim të detyrës, fshehje të të ardhurave, korrupsion dhe pastrim të parave. Hetimi penal ndaj tij është bashkim i dy hetimeve të mëparshme. I pari është një hetim i ndarë nga dosja për inceneratorin e Elbasanit. Në të pohetohej mundësia e përfshirjes në paligjshmëri të ish-ministrit në procedurën e kalimit për miratim në Këshillin e Ministrave të projekt vendimit të Ministrisë së Mjedisit për financimin e ndërtimit të inceneratorit të Elbasanit, si edhe mbështetja e propozimit të Ministrisë së Mjedisit për një procedurë negocim pa shpallje. Hetimi tjetër ishte ai nisur pas një kallëzimi të gazetarit Adriatik Doçi, që ngrinte dyshime për përfitime financiare të paligjshme të Ahmetajt, si edhe për fshehje të pasurisë. I pyetur më herët nga A2, SPAK nuk dha një koment për regjistrimin e një hetimi në emër të Ahmetajt, duke u rezervuar për dhënje informacioni për shkak të sekretit hetimor. Për llogaritë të hetimit ndaj Ahmetajt më 8 mars, SPAK mundi të marrë një leje kontrolli personal dhe banese nga gjykata e posaçme ndaj ish-bashkëshortes dhe partneres aktuale të zyrtarit të lartë. Në kontrollet e realizuara, agentët e byros kombëtare të hetimit sekuestruan njësër dokumentesh në lidhe me projektimin apo arredimin e banesave në kryeqytet dhe një tjetër në zonën e Hamallajt. Ky veprim u parapri nga marrja në pyetje e personave të përfshirë në projektimin, ndërtimin apo arredimin e banesave, si edhe mbi mënyrën e likuidimit financiar të këtyre shërbimeve. Vendimi për kontrollin e banesës së bashkëjetuesës aktuale në Hamallaj u ankimua në apel nga Ahmetaj, i cili pretendoi antikushtetueshmëri. Sipas Ahmetajt, banesa e bashkëjetueses konsiderohej edhe si e tij, e si e tillë për shkak të mandatit të deputetit nuk mund të kontrollohej pa marrë më parë miratim nga kuvendi. Në të njëjtin ankim, ish-ministri pretendonte shkelje të ligjit nga mënyra se si ishte bërë kontrolli nga agjentët e BKH.